Në kam muaj shtator, Partia Socialiste do të hyjë në zgjedhjet e brendshme të saj në çdo organizatë që do të mbyllen në janar të vitit 2020 në Kongres, ku do të vendoset se cili do të jetë kryetari i forcës politike që aktualisht udhëheq vendit. Konfirmimi ka ardhur nga vetë kryetari Edi Rama në Asamblenë e të Majtëve. Ardit Kurtusha, antar i kryesisë së Partisë Socialiste, ka shprehur pak më parë ambicien për të drejtuar Selin Roz në qytetin bregdetar. Me një përvojë 10 vjeçare, ai tregon për mikrofonin e Adrianet se gjatë kësaj periudhe të aktivitetit të tij politik janë besuar disa detyra, të cilat i ka përmbushur me sukses. Unë kam shprehur ambicien për të marrë drejtimin e Partisë Socialiste, duke qenë se kam një përvojë për rreth 10 vitesh që jam antar i kësaj partie dhe ku kam mbajtur disa pozicione, duke filluar që nga kryetar organizate, duke filluar më pas antar i Freshit dhe ku në 2014 u zgjodha dhe kryetari i Forumit Rinor të Partisë Socialiste, ku me plot gojen them që kemi bërë një punë mjaft të mirë, një punë shumë të suksesshme, ku kam arritur të përfaqësoj të gjithë rinin socialiste dursake, nga Ishmi deri në Romana, dhe ku krijuam struktura në çdo shkollë dhe në të gjithë degët e Universitetit Aleksandër Mojsiu. Ndjehem krenar për këtë se bëm rreth 800 antarësime të reja dhe pati një përfshirje, një dhe një gjithë përfshirje të gjithë të rive dursak socialist. Kandidimi im vjen si një propozim nga baza, saktëson Zoti Kurtusha. Në takimet që kam zhvilluar dhe kontaktet që maj me socialistët gjatë kësaj periudhe, ato propozuan, disa organizata socialiste propozuan emrin tim si një kandidat të mundshëm dhe potencial për marrjen e drejtimit të Partisë Socialiste. Unë e konsultova këtë bashkë me rrjetin dhe bashkëpunëtorët e mi, socialist, të cilët ato janë pjesë kryesisë Partisë Socialiste dhe morëm këtë hap që i ndodhemi sot përballë faktit që unë shpreh ambicien time për të kandiduar për Partinë Socialiste. Mbi 15 takime të realizuara që po ndihmojnë socialistin Kurtusha jo vetëm të njohë nga afër problematikën, por edhe të hartojë platformën e tij zgjedhore. Gjatë kësaj periudhe kemi bërë shumë takime në shumë zona, përmendën takime të suksesshme në zonën e Ishkënedës, Durrësit, në Durrësin e Ri, takime në Port Romano, takime në spital, takime në Rrëshbull, Katun të Ri, pra po prekim çdo pikë të qytetit të Durrësit me socialistët dhe kryetar organizatash. Ato janë shumë entuziast, sepse për vetë faktin që gara është pozitive. Garat janë sport pozitive dhe jo më në një parti të cilët si edhe zhvillim, si edhe frym të redhe. Arditi të regonë se një nga shqetësime që vjen nga këto takime, që i cilëson të sukseshme, është këputi e kryesisë ka baza, duke i lënë socialistët të pa përfajsuar. Ajo që shikohet si problematike, në thonjë za, të baza socialiste është largimi i kryesisë së Partisë Socialiste nga baza. Pra, ardhja ime, mendoj, në kryet e kësaj partie, do bëj shtrirjen e partisë, do zbresi si partia një herë për gjithmonë në bazë. Do zbresi si nga zyra dhe do përballet në terren për problematikat e shumta të bazës, sepse ato nuk janë të pakta. Kjo shikohet se socialistët, disa socialistë nuk e ndjejnë veten të përfaqësuar. Dhe për këtë arsye mendoj që kjo do jetë edhe një ndër premtimet e mia kryesore, hapja e partisë dhe zbritja e saj në bazë. Por cili do të jetë imazhi që do të jap Ardit Kurtusha, Partisë Socialiste në qytetin bregdetar nëse do të rezultojë alternativa fituese? Unë dëshiroj të jap rezultatin e këtij personi që jam, Arditi, një njeri pozitiv me bon sens shoqëror, një socialist i vërtet, i cili parimin e tij ka familjen socialiste dhe jo familjen biologjike. Gjithë puna ime do jetë për socialistët dhe vetëm për socialistën. Ardit Kurtusha është pjesë e garës për të drejtuar Selin Roz në Durrës. Nga data 16 shtator, Partia Socialiste do të zgjedh Kongresin Kombëtar të saj, dhe më pas, deri më 10 nëntor do të zhvillohen zgjedhjet në organizatat përkatëse. Ndërsa nga 17 nëntori deri në 7 dhjetor, do të kryhet procesi zgjedhor për kryetarët e degëve të kësaj force politike në 61 bashki të vendit.